Më falë për këtë që bëtëm, por realisht... Pra do në nëzirë... Nuk do të arrej dhe në atë pikë, për njërë sërë, sepse... Mendimi është gjithmonë ndryshushën, gjithmonë dhe ajë nuk mund të arrej të të lezoj mendimin. Po kjo është... Mund të gjithë mënyren, mënyra dhe mënyra trajtimit është diçka tjetër, apo forma e modelimit të një programit është diçka tjetër, kurse mënyra e mendimit është e pa mund. Kjo bën sens duke u bazuar të mënyra si mendojnë sot njerëzit. Njerëzit pas 50-60 vjetësh janë totalisht ndryshe nga këta të sotshme. Pa tjetër. Dhe i besojnë në formë ndryshe dhe duan ndryshe informacionin. Ti nuk të besohet që siç kemi sot influencer, njerëz që ndonjëherë nuk kanë, mos marrim Saidin këtu që është i bazuar në dije, por ka njerëz tjerë që tregojnë. Po jo, ne kemi gjithë bizneset sot që unë e Saidi takojmë çdo ditë biznese, thonë ne mbyll faqe Instagrami, takojmë biznes, ta s'më hyn njëri në dyqan, çfarë të bëj tani, domethënë do të falimentoj, domethënë mënyra ku ishe menduar para 10-15 vjetësh që thoshte do ishte një gjë në internet që do të sillte më shumë shitje se sa vet location i jot mund mes blogut. Kështu që pastor, kam dhe diçka për TikTok. Mënyra e menduarit është diçka tjetër. Dhe forma e ose praktika e punës që ti bën është diçka tjetër. Sepse për shembull, un jam një pastor dhe kur un predikoj, un predikoj me mënyrën se si un e kam ndërtuar predikimin. Jo me mënyrën se si domosdoshmërisht un jam duke menduar në momentin që un jam duke predikuar. Ndodhë që gjatë kohës jam duke predikuar, për shkak se frymë e shenjtë vjen dhe ma transformon komplet, ajo që ka është të shkruar është krejt tjetër. Pse? Sepse unë jam duke menduar tash me diçka ndryshe nga ajo që e kam përgatitur. Dhe inteligjenca artificiale, këtë moment që unë po të them, nuk mund të arrij kur. Pra, dhe më thënë, në momentin kur unë e kam shkruetur, dhe kështu kam menduar kur e kam shkruetur, dhe në kohën kur unë dalë për para kishës, dhe kjo është e vërtet mund të aprovoni hajdin në kishë, pyesi njerëzit, ndoshta 80% të rasteve unë nuk predikoj atë që kam përgatitur. Pse? Sepse momenti kur unë predikoj është tjetër pozicion, tjetër audiencë,